Pas andarësimit të plot, flamuri Maqedonisë së Veriut ngritet në selinë e NATO-s në Bruxelles. Shkon në 285 numri të prekurve nga koronavirusi, deri tani 7 të vdekur dhe 9 të shëruar. Inspektorët mbyllën 22 objekte për shkak të keq përdorimit të çmimeve, sankcionohen 60 tregtarë. Komisioni Evropian ndan ndihmë urgjente për Ballkanin Perëndimor në luftën kundër COVID-19. Përshëndetje me lajme qendrore. Flamuri Maqedonisë së Veriut ngritet në selinë e NATO-s në Bruxelles. Shefi i Aleancës Veri Atlantike deklaroi pas ceremonisë se tashmë Maqedonia e Veriut i ka miqtë dhe aleatët më të mirë në botë. Kryeministri teknik Oliver Spasovski cilësoi këtë si arritjen më të madhe të vendit që nga pavarësia. Spasovski nënvizoi se tani do të vazhdojë angazhimi për antarësim në Bashkimin Evropian. I dëshiroj mirësardhje Maqedonisë së Veriut në familjen e NATO-s me ngritjen e flamurit para selis tonë në NATO. 30 flamuj tani do të valviten së bashku, si simbol i bashkimit dhe solidaritetit. Kështu deklaroi sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg në ceremoninë solemne të ngritjes së flamurit të Maqedonisë së Veriut para selis e NATO-s në Bruxelles. Stoltenberg e cilësoi këtë si një moment historik për Maqedoninë e Veriut, duke nënvizuar se përshëndet edhe vendimin e BE-s për fillim të negociatave me Maqedoninë e Veriut, edhe se kjo është një shenjë që vendi është i gatshëm të zërë vendin e saj në familjen euroatlantike. Ky është moment historik për Maqedoninë e Veriut, vjen pas shumë vitesh për kushtim dhe angazhim për reformat, në frymën më të mirë të aleancës, me guxim politik. Maqedonia e Veriut dhe Greqia arritën kompromis historik lidhur me problemin me emrin. Marrëveshja e prespës e mundësoi antarësimin në NATO. Gjithashtu, kontriboi për marrëdhënie të mira fqinësore. Puna juaj e mundësoi këtë ditë. Antarësimi në NATO është i rëndësishëm për Maqedoninë e Veriut, e mirë për stabilitetin e Ballkanit Perëndimor dhe është mirë për sigurinë dhe paqen ndërkombëtare. Maqedonia e Veriut tani ka miq dhe aleatët më të mirë në botë. Ne të gjithë jemi më të sigurt dhe më të fuqishëm së bashku. Kështu që mirë se erdhët në NATO. Për shkak të situatës me koronavirusin e gjithë kjo ceremoni u ndoqë online nga përfaqësuesit e qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut, pas çka kryeministri teknik Oliver Spasovski në fjalimin e tij uroi të gjithë qytetarët e vendit për këtë arritje. Ai e cilësoi këtë si arritjen më të madhe të vendit që nga pavarësia e deri më tani. Spasovski nënvizoi se rrugtimi për realizimin e këtij qëllimi strategjik ka filluar më njëherë pas pavarësisë, por sipas tij, reformat kyçe dhe vendimet historike të marra në 3 vitet e fundit e kanë shtyr fuqishëm për para procesin euroatlantik të vendit. Sot e realizojmë arritjen më të madhe të vendit ton që nga pavarësia deri më tani. Flamuri Maqedonisë së Veriut sot u ngrit në rrethin e flamujve të familjes së aleancës së NATO-s. Ishte rrugë gjatë, por shpërblimi që arriti sot me pamjen e flamurit ton në selinë e NATO-s në Bruxelles e merituam. Jeni krenar bashkëqytetar. Flamuri Maqedonisë së Veriut është simbol i ardhmërisë së sigurt dhe prosperitetit të vendit ton. Sot kemi edhe një betejë me koronavirusin, por do të lejojmë që për një moment të gëzojmë. Të shkruhet se sot është një ditë për të mbajtur mend, ditë historike, ditë kur flamuri ynë valvitet së bashku dhe në mënyrë të barabartë me të gjithë anëtarë tjerë të familjes aleancës. Shumë shpejt pas pavarësisë së vendit, jemi nisur për realizimin e këtij qëllimi strategjik. U ballafaquam dhe i kaluam të gjitha sfidat. Spasovski nënvizoi se tani do të vazhdojë angazhimi për antarësim të vendit në Bashkimin Evropian. Kujtojmë se procedura formale për antarësim në NATO edhe zyrtarisht ka përfunduar më 27 mars, pasi të gjitha vendet antare kanë nënshkruar protokollin, edhe më pas instrumenti për antarësim u dorëzua në Washington. Sot njëkohësisht u ngritën 3 flamuj të Maqedonisë së Veriut, një në selinë e NATO-s në Bruxelles dhe 2 të tjerë në Belgjikë. Ministria e Punës së Brendshme informoi se në 24 orët e fundit 242 persona nuk e kanë respektuar orën policore, prej cilëve 95 janë arrestuar. Në 24 orët e fundit janë dhënë 109 vendime për izolim, ndërsa 112 persona kanë lëshuar deklarata për vetizolim.
242 persona nuk e kanë respektuar orën policore në 24 orët e fundit, kështu thonë nga Ministria e Punëve të Brendshme duke nënvizuar se prej tyre janë arrestuar 95 persona, janë paralajmëruar 37, ndërsa për të tjerët janë përgatitur proces verbalet. Sa i përket ndalesës për lëvizje gjatë 24 orëve të fundit, është evidentuar se në nivel të gjithë shtetit, 242 persona nuk e kanë respektuar ndalesën e lëvizjes, pas çka janë arrestuar 95 persona, janë paralajmëruar 37 persona, ndërsa për të tjerët janë përgatitur proces verbalet. Ndërka që nga Ministria thonë se në 24 orët e fundit janë dhënë 109 vendime për izolim, ndërsa 112 persona kanë nënshkruar deklarata për vetizolim. Si pas statistikave të MPB-s, në datat 29 dhe 30 mars në teritor të shtetit, 109 personave u janë dhënë vendime për izolim, ndërsa 112 persona kanë nënshkruar deklarata për vetizolim. Nga Ministria thonë më tej se zyrtarët policor kanë kryer kontrole ndaj personave në izolim dhe vetizolim, pas çka është konstatuar se një person në vetizolim nuk është gjetur në shtëpinë e tij. Kryeministri Oliver Spasovski u bën thirrje qytetarëve që t'i telefonojnë mjekut tam nëse kanë simptoma tipike të koronavirusit të tilla si temperaturë, the, koll apo vështirësi në frymëmarrje. Mjekët tam përmes një studimi epidemiologjik do të konfirmojnë nëse ju duhet të testoheni apo jo. Nëse është e nevojshme përmes sistemit Termini, ata do të caktojnë kohën dhe vendin e sakt për testim, ka shkruar kryeministri Oliver Spasovski në profilin e tij në Facebook. Inspektorët kanë evidentuar 60 tregtarë që kanë rritur çmimet e produkteve, kryesisht të limonëve. Pas intervenimit të gjithë këta tregtarë kanë kthyer vlerën e çmimeve të caktuara më 11 mars. Ndërkaq, kanë nisur hetimet dhe pritet shkarkimi i drejtorit të spitalit të Ohrit lidhur me vdekjen e 66 vjeçares nga struga. Gjatë kontrollit inspektorial për javën e kaluar është vërtetuar rritje çmimesh për produkte bazë tek 60 tregtar. Siç bën të ditur kryetaria e Këshillit Inspektorial Magdalena Filipovska Grashovska, më shumë lëvizje çmimesh është hasur tek limoni. Çmimi i tyre varion prej 75 deri në 110 denar, ndërsa nëse qytetarët vërejnë çmim më të lart, ajo inkurajon që ta paraqesin në numrat e telefonit 121. Tek më shumë se 60 tregtar është vërtetuar rritje çmimeve, kryesisht bëhet fjalë për rritjen e çmimit të limonit dhe në të gjitha ato raste është vepruar në mënyrë të duhur nga ana e inspektorëve. Gjithsesi, të gjitha këto subjekte, të gjithë këto tregtar e kanë kthyer vlerën e çmimeve të caktuara më 11 mars. Kurse Irinka Sotirova Buhova nga Inspektorati Shëndetësor dhe Sanitar konfirmoi se ka shkelje ligjore në spitalin e Ohrit, nga mjeku kujdesar që nuk e pranoi pacientën nga struga e cila ndërroi jetë të shtunën. Kurse shtoi se gjatë ditës së djeshme ata kanë filluar mbikëqyrjen inspektoriale në spital dhe e njëjta ende po vazhdon. Ndërsa detajet e tjera, tha ajo, do të dihen në raportin që pritet ta përfundojnë deri në fund të ditës. Mbikëqyrja inspektorale ende po vazhdon, megjithatë nga informacionet e dritanishme, po ju vërtetoj se po, është vërtetuar shkelje e lidhur me mosmundësimin e mbrojtjes shëndetësore të pacientit që ka kërkuar ndihmë shëndetësore. Ka të bëjë me të punësuarin shëndetësor që ka qenë kujdestar në kohën kur pacientja është sjellur për kontroll. Është e vërtetë ajo që pacientes mjekuami ka dhënë ullëzim më 25 mars. Sotirova Buhova njofton se reparti infektiv në klinikën e Ohrit momentalisht është funksional. Lidhur me vdekjen e 66 vjeçares nga struga e cila dhe përkundër udhëzimit të mjekut am, nuk është pranuar në spital. Prokuroria Themelore Publike ka nisur procedurën, ndërka që Ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe paralajmëroi shkarkimin e drejtorit të spitalit të Ohrit. Ndërka që në mënyrë shtes, gjatë kontrolit janë mbyllur edhe 22 objekte hotelierike në Shkup, Kumanov, Gostivar dhe Tetov. Për periudhën një javore janë bërë gjithsej 7633 kontrole nga 6 inspektoriate, ai i tregut, Inspektorati Shëndetësor dhe Sanitar, Inspektorati i Punës, i Transportit, Agjencia për Ilaçe dhe Mjete Shëndetësore dhe Agjencia e Ushqimit dhe Veterinarisë.
Personi që ndroi jetë mëngjesin e sotëm nga koronavirusi në klinikën e sëmundjeve infektive është një 79-vjeçar nga Dibra. Janë regjistruar edhe 26 raste të reja, me çka në total tani arrin në shifrën 285 raste. Gjithashtu janë shëruar edhe 9 pacientë që kanë qenë të prekur nga koronavirusi. Në Maqedoninë e Veriut janë shëruar edhe 9 pacientë të tjerë të infektuar me koronavirus, ndërka që një person ka ndërruar jetë. Nga pacientët që janë shëruar, 8 prej tyre janë nga Dibra dhe një nga Shkupi, të cilët në dy testet kontrolluese kanë rezultuar negativ. Kjo është situata me koronavirusin në vend për 24 orët e fundit sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë. Ministri Venko Filip që bën të ditur se janë regjistruar edhe 26 raste të reja, me çka në total arrin shifrën në 285 raste. Prej tyre një rast është regjistruar në Dibër, 19 në Shkup, 3 në Kumanov, 1 në Prilep, 1 në Tetov dhe 1 në Kriva Palang. Për fat të keq kemi edhe një rast vdekje. Është pacient, një 79-vjeçar nga Dibra, që është diagnostifikuar më 23 mars me COVID-19, kurse është hospitalizuar më 25 mars, pacient i cili ka pasur komorbiditet. Ministri Filip që informoi se Instituti në Kozle do të jetë i mbyllur periudhën në vazhdim, nga që 8 persona medicinal dhe 2 pacient kanë rezultuar pozitiv me koronavirus. Lidhur me Institutin për Mjekësi Fizikale, 46 të punësuar dhe 6 pacient janë testuar. Pozitiv janë 8 persona mjekësor dhe 2 pacient. Janë testuar edhe 16 pacient. Periudhën në vazhdim, Institutin në Kozle nuk do të punoj. Pacientët do të udhëzohen tek spitali 8 shtatori. A i bëri të ditur se në klinikën për sëmundje infektive, një ditë më parë janë pranuar edhe 8 pacientë të tjerë, që përbën gjithsej 47 persona të hospitalizuar. Prej tyre në ventilim mekanik janë 3 persona, mes 50, 63 dhe 67 vjeçar. Kurse me qenë se ministri ka shkarkuar drejtoreshën e spitalit të Ohrit si pasojë ndodhive me pacientën nga Struga e cila ndërroi jetë, a i bëri të ditur se ka emruar drejtorin e ri në Ohër, kirurgun Goran Balevskin. A i shtoi se te spitali në fjalë ka lëshime të caktuara, mirë po për të dhënë qëndrim, po presin analizë të plotë të situatës nga Inspektorati Shëndetësor dhe Sanitar. Transportuesit po kërkojnë lehtësimin e punës së tyre gjatë kohës sa janë në fuqi masat qeveritare kundër koronavirusit. Filip Manojlovski nga Oda e Shërbyesve tha se edhe përkundër numrit të madh të vozitësve të përgjithshëm, një pjesë e madhe e kompanive ballafaqohen me situata të keqpërdorimit. Oda e Shërbyesve ka kërkuar masa të reja nga qeveria me qëllim lehtësimin e punës së transportuesve, duke paralajmëruar se ky sektor është ndër më të goditurit në vend nga kriza me koronavirusin dhe shumë kompani rrezikojnë të mbyllin veprimtaritë e tyre. Në drejtim të asaj që duhet të ruhet shëndeti vozitësve, që është parakushti domosdoshëm për punë, qeveria duhet të siguroj pika që do të jenë funksionale për vozitësit, ku do të bëhen testet të shpejta, me qëllim që të mos humbet kohë si deri më tani duke caktuar terminet e mjeku am dhe duke pritur të bëhet testimi. Transportuesit edhe mëtej duhet të jenë faktor kyç në zinxhirin e furnizimit të popullatës me produktet e nevojshme në këtë situatë, si dhe për mirëmbajtjen e industrisë. Vozitësit e mjeteve transportuese janë më të ekspozuar, njëjtësi edhe mjekët, policët, ushtria, mediat që janë bartës të përgjegjësisë dhe në rrezik të lartë në këtë situatë për ruajtjen e shëndetit, furnizimin me produkte elementare të qytetarëve, si dhe për mirëmbajtjen e ekonomisë. Filip Manojlovski nga Oda e Shërbyesve tha se edhe përkundër numrit të madh të vozitësve të përgjithshëm, një pjesë e madhe kompanive ballafaqohen me situata të keqpërdorimit në këto kohra të vështira dhe me refuzimin e punës pas sjelljes së gjendjes së jashtëzakonshme në vend. Oda e Shërbyesve ka kërkuar gjithashtu nga drejtoria e doganave dhe nënpunësit doganor të punojnë me kapacitet të plot, sepse në rastet të caktuara gjatë dorëzimit të kërkesave për dhënien e lejeve nga ana e kompanive, të njëjtat problematizohen për shkak të reduktimit të kapaciteteve të punës së doganës. Komisioni Europian ka ndarë 38 milion euro ndihmë për Ballkanin Perëndimor për ballafaqim me krizën shëndetësore dhe rialokim të 374 milion eurove për ndihmë në ballafaqimin me pasojat socioekonomike. Eurokomisari për zgjerim Oliver Varhelyi tha se do t'i ndihmojnë partneret e tyre që t'i mbulojnë nevojat e sistemeve shëndetësore. Komisioni Evropian paralajmëroi se janë dorëzuar 38 milion euro ndihmë për Ballkanin Perëndimor për ballafaqim me krizën shëndetësore dhe rialokim të 374 milion eurove për ndihmë në ballafaqimin me pasojat socioekonomike.
Eurokomisari për zgjerim Oliver Varhej porositi se BE-ja gjithmonë do të jetë këtu për Ballkanin Perëndimor. Do t'ju ndihmojmë partnerëve tanë të mbulojnë nevojat e sistemeve shëndetësore dhe për promovim të masave afatgjat për zbutje të pasojave socioekonomike të krizës me koronavirusin dhe mbështetje për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme në rajon. Komisioni Evropian thot se në kërkesë të vendeve nga rajoni do t'i mbështesë kërkesat më urgjente në lidhje me pajisje mjekësore dhe mbrojtëse. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut do të marrin nga 4 milion euro. Bosnia dhe Hercegovina 7 milion euro, Mali zi 3 milion, Kosova 5, ndërsa 15 milion euro janë destinuar për Serbinë, ku dëmi tani për tani është më i madh. Brukseli do të përfshi vendet e rajonit edhe në iniciativat e BE-s si skema të përbashkëta për furnizime publike, për pajisje mbrojtëse, për shembull, si për shpejtimi projektit në Qendrën Evropiane për kontroll dhe ballafaqim të sëmundjeve. Ky projekt kryesisht është dashur të fillojë në vitin 2021 dhe ka të bëjë me rritjen e kapaciteteve për kontroll të sëmundjeve ngjitëse, përmirësimin e aftësive të ndihmës së shpejtë mjekësore, si dhe zhvillimi laboratorive mikrobiologjike publike. Mjetet e tjera vin nga instrumenti para inkuadrues i njohur si IPA fondet, prej ku do të rikaqzohen 62 milion euro për Maqedoninë e Veriut për zbutje të pasojave ekonomike nga kriza, rritja e mbrojtjes sociale, mbështetja për sektorin privat dhe për forcimin shëndetësisë publike. Me këtë, dihma tërësishme për vendin ton arrin 66 milion euro. Serbia do të marrë 78.4 milion euro, Shqipëria 46.7, Bosnia 73.5 milion euro, Mali zi 50 milion, ndërsa Kosova do të marrë 63 milion euro. Në ditët e pandemisë koronavirusit, kur gjithnjë më shumë po ngre krye dhe krize ekonomike, kryetari alternativës Afrim Gashi ka drejtuar sot një letër kryetarit të Këshillit Drejtues të VN-së Maqedonisë Stefan Petër, që për shkak të gjendjes krijuar nga pandemia dhe kompania shpërndarjes së energjisë elektrike e VN të mundsoj lehtësime që qytetarët të mund ta përballojnë këtë krizë. Për këtë qëllim ai ka kërkuar nga VN-ja që gjatë kohës së krizës askush të mos shkyçet nga energjia elektrike vetëm për arsye se nuk ka arritur të përmbush detyrimet ndaj kompanisë e VN-ja që energjia elektrike të llogaritet vetëm me tarifën e lirë. Pastaj ka kërkuar që të hiqet tarifa industriale për bizneset private, por edhe që faturat e muajve të krizës të mos afatizohen fiks dhe ashtu të krijohen pasoja kamatore, si edhe mundësi që faturat e muajve mars, prill dhe maj të mund të paguhen me këste. Kryetari Gashi ka kërkuar EVN-s që për rastet më të rënda sociale të mundësoj edhe një sasi të energjisë elektrike falas. Kjo letër e tij pasi që është dërguar në EVN, sot është shpërndarë edhe në përjete sociale për ta njoftuar opinionin. Organizata kulturore humanitare Merhamet ka ndihmuar sot me 100 pako me artikuj ushqimor banor të Dibrës, të cilët janë në izolim për shkak të koronavirusit. Zeqiri Cenka, përfaqësues i kuzhinës humanitare Dibër, ka shprehur falënderim për Merhametin për ndihmën ofruar në këtë kohë. Gjithmonë na ka përkra dhe na ka ndimu qytetarët Dibran në përgjithësi të qytetit të Dibrës dhe rrethinës. Sot jemi duke shpërndar 100 paket në artikuj ushqimor, artikuj më elementar që i nevojitet një familjes për nevojtarët të Dibrës me rastin e situatës aktuale që ka përfshi globin toksor. Dhe në rastin të falendrojmë të shqyqat dhe të bëjmë apel dhe të gjithë njerëzit që kanë mundësi të dalin në ndihmë nevojtarëve. Mbi 720.000 persona në gjithë botën janë infektuar nga koronavirusi. Shqipëria, Italia dhe Spanja lanë pas Kinën për nga numri të prekurve dhe nga numri i vdekjeve të shkaktuara nga koronavirusi. Gjermania po planifikon që testoj 200.000 njerëz në ditë për COVID-19. Rusia nga sot ka mbyllur kufit, ndërsa kryeqyteti Moskaj ka urdhëruar 12 milion banor të qëndrojnë në shtëpi. Po ashtu, edhe presidenti amerikan Donald Trump vendosi ta vazhdojë rekomandimin për distancim social në mbar vendin për 30 ditë reja.
Numri të infektuarve me koronavirus po rritet me një shpejtësi maramendse. Mbi 740.000 persona në të gjithë botën janë prekur nga virusi. SBA, Itali dhe Spanja lanë pas Kinën për nga numri të prekurve dhe nga numri vdekjeve të shkaktuara nga koronavirusi. Në SBA ka mbi 123.000 të infektuar, në Itali mbi 97.000, pa përmendur këtu të infektuarit në 24 orët e fundit, ndërsa në Spanjë ka mbi 85.000 të infektuar. Numri të vdekur nga koronavirusi arriti rreth 35.000, një e treta e të cilëve në Itali. Në Spanjë deri më tani kanë vdekur 7.320 persona. Gjermania po planifikon që testoj 200.000 njerëz në ditë për COVID-19 me shpresën se do të përsëritet suksesi i Koresë së Jugut për ngadalësimin e përhapjes së koronavirusit. Kancelaria Angela Merkel kërkon të testoj të gjitha rastet e dyshuar dhe të gjithë rrethin e personave që kanë qenë në kontakt me pacientin e konfirmuar me COVID-19. Korea e Jugut mund të jetë një shembull dhe model suksesi që përdori një kontroll efektiv, jo vetëm me testime, por edhe me gjurmim përmes telefonit të gjitha rasteve të dyshuara dhe të konfirmuara. Aktualisht Gjermania është duke kryer testime më shumë se çdo vend tjetër i Evropës, me 500.000 testime në javë, por planet e fundit do t'i dyfishojnë kapacitetet. Kriteret e testimit fokusohen në ata persona që shfaqin simptomat të COVID-19 ose që kanë qenë në kontakt me raste që kanë rezultuar pozitive. Në përpjekje për të frenuar përhapjen e koronavirusit, Rusia nga sot ka mbyllur kufijt, ndërsa kryeqyteti Moska i ka urdhëruar 12 milion banorët e tij të qëndrojnë në shtëpi. Ata do të lejohen të dalin vetëm për të bler ushqime ose barna në dyqanet më të afërta, për punë, për trajtim mjekësor ose nevoja të tjera urgjente. Gradualisht, por në mënyrë të qëndrueshme, do të vazhdojmë të përforcojmë kontrollin ashtu siç është e nevojshme në këtë situatë, tha kryetari i Moskës Sergei Sobyanin. Sipas autoriteteve ruse, mbyllja e kufijve nuk do të aplikohet për diplomatët rusë apo drejtuesit e kamioneve të mallrave. Presidenti amerikan Donald Trump vendosi ta vazhdojë rekomandimin për distancim social në mbar vendin për 30 ditë të reja deri në fund të prillit. Trumpi këtë masë solli pasi ekspertët e kanë paralajmëruar në rreziku nga përhapja e koronavirusit, si dhe në atë se piku i numrit të viktimave në nivel ditor mund të jetë madje për 2 javë. Miliona amerikanë do të infektohen me koronavirus, ndërsa në SBA mund të vdesin midis 100.000 dhe 200.000 persona, deklaroi paraprakisht epidemiologu udhëheqës në SBA, Anthony Fauci. Ndërsa në konferencën e djeshme për shtyp sipas CNN-it, Trumpi ka thënë se nëse numri i viktimave do të jetë më pak se 100.000, atëherë do të thotë se është bërë punë mirë. Trumpi, i cili planifikonte të ulë rekomandime të paktën në disa pjesë të vendit, të cilat më pak janë të goditura nga pandemia, megjithatë vendosi ta vazhdojë masën për distancim social, me çfarë heshturazi pranoi se do të ishte optimist, transmetuan mediat amerikane. Rekomandimet do të vlenë edhe për Pashkët Katolike që në SBA shënohet më 12 prill, deri kur Trumpi shpresonte se vendi dhe ekonomia e saj sërish të fillojnë të funksionojnë me kapacitet të plot. Në SBA deri më tani janë regjistruar 142.746 të prekur nga koronavirusi, ndërsa kanë vdekur 2.489 persona. Ndërkaq komisioneri për ekonomi i BE-s Paolo Gentiloni paralajmëroi se mosmarrveshjet e vendeve anëtare për politikat ekonomike gjatë pandemisë së koronavirusit rrezikojnë ta ndajnë projektin evropian. Është e qartë se dallimet ekonomike midis vendeve europiane, në vend që të zvoglohen përballë një krize si kjo, ato po rriten. Do të jetë shumë e vështirë ta mbajmë bashkë projektin evropian, tha Gentiloni. Të njëjtën, Gjermania dhe shtetet tjera veriore të BE-s e refuzuan një propozim të mbështetur nga 9 vende, përfshirë Italinë, Spanjën dhe Francën, për të ashtu quajturat bono detyrime për koronën. Ato do të lëshoheshin emër të eurozonës si tërsi dhe do të ishin borxhi përbashkët i shteteve anëtare. Vendet anëtare europiane duhet të fillojnë me objektiva të përbashkët, tha Gentiloni. Kemi nevojë për instrument të ri të garantimit të papunësisë dhe një plan për mbështetjen e biznesit, tha mes tjerash ai. Dhe të njoftimet dhe patentat e shoferit prej sot do të fillojnë të jepen adresën e shtëpisë qytetarëve. Kjo nuk vlen për pasaportat që kërkojnë gjurmët e gishtërive gjatë marrjes së dokumentit. Ministri i Brendshëm Naqet Shulev njoftoi se rregullorja do të ndryshohet sot për të mësuar këtë shërbim. Në një konferencë për shtyp tha se udhëzime specifike janë dhënë departamentit për çështje administrative se si të merren me situatën e koronavirusit, gjithsesi të respektojnë distancën e duhur kur paraqesin kërkesa për dokumente. Jepen gjithashtu udhëzime specifike për dezinfektimin e pajisjeve ku qytetarëve u merren gjurmët e gishtërive.
Komisioni Rregullator për Energjetik vendosi që nga mesnata çmimi i benzinave të ulet për 1 dhe 1.5 denar, ndërsa çmimi i dizelit të rritet për 0.5 denar. Sipas vendimit të ri, nga mesnata çmimi i benzinës BS95 do të shitet për 48.50 denar, ndërsa BS98 për 1.50 denar pra lirohet dhe tani do të kushtoj 50.50 denar. Çmimi i dizelit do të jetë 46 denar për litër, ndërsa çmimet e vajit të lehtë për anëvizri do të shitet për 35 denar. E cëmët e me lajmet, presidenti Kosovës Hashim Thaçi ka pritur në takim ambasadorët e Quintit dhe të bashkimit Europian për të informuar për hapat që do t'i ndërmarë pas rrëzimit qeveris Kurti për mes një emocioni mosbesimi në kuvend gjatë javës kaluar. Si pas njëftimit në për media të zyrës presidentit, në takim ishin ambasadori i Shëbaz, i Britanis Madhe, Gjermanis, Francës, Italisë dhe shefja zyrës e BE-s në Kosovë. Si pas ti, gjatë sa jave do të ketë konsultime me gjitha partit parlamentare për t'i marë sugjerime dhe këshillat e tyre se cilën rrug duhet ndjekur duke bazuar në kushtetutën dhe ligjet e Republikës së Kosovës. E ka thënë se si presidenti i Republikës së Kosovës do të vendos për opsionin më të mirë për të dalë nga situata në të cilën është futur vendi pas shkarkimit të qeverisë së Kosovës. Kreu i shtetit ka theksuar se Kosova ka nevojë për një qeveri që do sjellë stabilitet, unitet sa më të madh politik dhe qytetar që do të jetë gjithë përfshirëse dhe e orientimit të qartë euroatlantik, shkruan në njoftim. Prezidenti kishte bërë të ditur edhe më herët se këtë javë do të nis konsultat me partitë parlamentare në përpjekje për ta krijuar qeverinë re pas mocionit të suksesshëm ndaj qeverisë Kurti. Po lëvizja vetëvendosjes si fituese e zgjedhjeve të 6 tetorit e ka bërë të qartë se nuk do t'i përgjigjet kërkesës së presidentit për saktim të një mandatari tjetër. Ushtruesi detyrës së ministrit të brendshëm të Kosovës, Gjilal Shvecla, dorëzoi në prokurinë themelore në Prishtinë padinë kundër presidentit Kosovës Hashim Thaçin lidhje me deklarimet e tij të datës 23 mars për të mos respektuar vendimet e marra nga qeveria në raport me masat mbrojtëse kundër virusit COVID-19. Pasi qeveria e Kosovës vendosi kufizimin lëvizjen e qytetarëve, presidenti Thaçi në një konferencë për media kishte kundërshtuar masën duke thënë se ajo është kundër kushtetuese. Qytetarët nuk janë të detyruar që t'i respektojnë vendimet kundër kushtetuese dhe askush nuk mund t'i dënojë ata për këtë, pa t'i deklaruar Thaçi. Në njoftim të Ministrisë së Punëve të Brendshme thuhet se në padi potencohet se presidenti përmes deklarimeve të tij dhe thirrjeve për mos respektim të vendimit të qeverisë në datën 23 mars 2020, përveç që ka shkaktuar paqartësi tek qytetarët, i njëjti gjithashtu ka mundur të ndikojë që përmes këtyre thirrjeve të shkaktoj kaos në rrugë dhe të kontriboj në shpërndarjen më të madhe të virusit COVID-19. Sveçla në padi ngrit dyshime se presidenti ka kryer veprën penale thirrje për rezistencë. Korea Veriut tha se ka kryer me sukses një testim të qitësve të raketave vetëm pak kohë pasi Korea Jugut e kritikoi atë për sjellje të keqe në kohën e pandemisë së koronavirusit. Seuli tha se Benjani ka hedhur të dielën dy raketa balistike me rrezik të shkurtër veprimi nga qyteti lindor Vonsan. Ato kanë fluturuar për 410 kilometra me një lartësi maksimale rreth 50 kilometra përpara se të binin në det, tha ushtria e Koreas Jugut. Të hënën media shtetërore në Korenë Veriut tha se ky vend ka testuar me sukses qitës super të mëdhej të raketave. Si pas agjensis Reuters, Penjani ka kryur 4 raundet të provave raketore këtë muaj. Në një situatë ku e gjithë bota po përjeton vështirësi për shkak të koronavirusit, ky lloj veprimi ushtarak nga Korea e Veriut është shumë pa vend dhe ne bëjmë thirrje për ndalim të menjëhershëm të sjelljes së tillë, tha ushtria jugkoreane. Korea e Veriut deri më tani nuk ka raportuar asnjë rast të infektuarve me koronavirus. Gjatë sulmeve që talibanët i kryen në provincat Tahar dhe Zabul të Afganistanit, kanë humbur jetën së paku 20 pjestar të forcave sigurisë. Zëdhënës i policisë në Tahar, Halil Esir, njoftoi se talibanët kryen sulm në distriktin Hayagar. Esir shtoi se në sulm humbën jetën 14 pjestar të forcave sigurisë dhe civil, ndërsa 5 pjestar të forcave sigurisë janë plagosur. Njësit shtes janë dërguar në këtë zonë. Nga anë tjetër, Ministria e Mbrojtjes së Afganistanit njoftoi
se në sulmin e kryer mbi një post blok ushtarak në Afganistan, në Zabul, humbën jetën 6 pjestarë të forcave të sigurisë. Talibanët ende nuk kanë lëshuar njoftim. Kemi përfunduar me lajmet e sportit, ju falenderoj për momentin, bashkë mirupafsh. Mbyllim këtu këtë edicion, ndërsa më muar kuptohet të takoni edhe një herë në lajmet orës 21:55. Mirëmbëjtje.